Allahu Azza wa Jalla, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, thot, idhe sema un shakkat, thot, edhe kur qieli do të qahët, ka me u pëlcit, ka mu qa, shakka sheje e shukuhu, dhe të shak quhët, dhe të gjithasen që qelet e që është e mbyllt. Kur bëhot një vinë të, për që të shak quhët edhe vara, shak quhët edhe mu qa, shakka. Shak është qeter kuptim, shak do me thonë dyshim, shakka me kaf do me thonën qarje. Do me thonë qarje, pëlcitje, qelje. E Allah Azza wa Jalla thot edhe kur qeli ka me u qa. Ajet që është sinonim i qarjes është sureja El Po, e njëtin kuptim. Ka sure që është me të njëtin kuptim, që është shek dhe sinonim. Suretul Infitar. Idha as-sama'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat. E përmendëm. Kur qeli ka me u qa, ka me pëlcit. Wa idha al-kawakibu intatharat, si pasu e kësaj dhe yjet kanë mu shka për derd, kanë mu shpërnda, kanë mu disloku nga vendet e tyre, do të thotë origjinat e së ti ka kriju Allahu Azza wa Jalla. E Allah s.w.t. idhe së më, ajeti suretul Inshiqaq, kryesisht ka të boje me shenjat e ditës së gjykimit edhe dhe të të ndodhi që kanë të bëjnë në ditën e gjykimit. Edhe pse kryesisht, gjuzi amme, duke fillu prej suretul neve e të poshtë, kryesisht do më shumica e sureve kanë të bëjnë me ndodhi që kanë me ndodhë para ditës së gjykimit, ndodhi që janë gjatë ditës së gjykimit, ndodhi që janë në ditën e gjykimit. Kryesisht do më thonë, këto i përfshin në vete edhe një pjesë e saj ka të bëjë me xhenetin edhe xhehenemin. Një pjesë do më thonë e saj ka të bëjë me xhenetin edhe xhehenemin. Sura Al-Inshiqaq do të krye fond ka të bëjë do të thotë me ndodhit që kanë me ndodhën apo më mirë thonë me shenjat e ditës së gjykimit. Dhe Allah Azza wa Jalla thotë idha as-sama'u inshaqqat dhe kur qeli do të qahat. Ky qeli që është i madh, gjigant, madhështor, me fuqinë Allahun të Azza wa Jall, do të qahat dhe do të shka për derdhe, do të prishet, nuk do të mbetet asgjë prej saj. E gjithë kjo përmendet për me tregu madhështinë dhe madhërinë Allahun të Azza wa Jall dhe fuqinë e ti absolute dhe për me tregu nga ana tjetër se gjitha këto janë krijesa të cilat krijesa do të respektojnë dhe implementojnë urdhresat e Allahut subhanahu wa taala. Kur themi respektojmë dhe implementojmë, kemi për qëllim se urdhrin e marrin si të tillë dhe të njëjtin realizojnë dhe tot në praktik. Kur Allahu do të thotë kun bëhu çahu prishu, çahat qielli. Ashtu siç do të thonë u shkriu me fjalën Allahut azza xal kun bëhu. Wa idha as-sama'u shaqqat wa adhnat li rabbiha wa huqqat. Wa adhnat li rabbiha wa huqqat. Dhe çka qielli thot e çon në vend urdhrin e Zotit pa hamendje, pa dyshim, wa huqqat, dhe ashtu i ka hije, ashtu si që është kriju qielli me urdhrin Allahut Azza wa Jall, pa i pyetur Allahun se pse, sepse Allahu Azza wa Jall e ka kriju qiellin wa hiya dukhan, thot në Kur'an, edhe ajo do thot para kësaj ka qenë tym, nuk ka ekzistuar do thot si qiell sikur se na e kemi sot. Por se Allahu Azza wa Jalla kur ka urdhru që të krijohet qielli s'ka pyet pse. E ka respektu dhe e ka qunë në vend urdhën në Allahu Azza wa Jalla. Por edhe shtash kur i thot që të prishet të qahet dhe çka për derdhet, thot Allahu Azza wa Jalla wa adhinat li rabbiha wa huqqat, thot edhe qon në vend urdhrin e krijuesit të vet. Ktu përmendet li rabbiha. Wa adhinat li rabbiha. Thot Rabb, sepse Allahu Azza wa Jalla është mbikëqyrës i qiellit, është krijues i qiellit. Dhe ai do të menaxhon me qiellin. Dhe ai atë që thot që të bëhet në qiell bëhet dhe atë që thot që të mos bëhet ajo nuk bëhet. Por kjo shak përmendet këto emri Allahut Rabb që më tregu se qielli e din se krijesa e kujt është. Dhe për këtë shak e çon në vend urdhrin e Zotit të vet, wa huqqat, dhe ashtu i ka hije. Dhe ashtu i ka hije do të thot që të veproj me urdhrin e Allahut subhanahu wa taala. Wa idha al-ardhu muddat wa idha al-ardhu muddat, dhe kur toka është përmendur muddat, dhe kur toka do të bëhet rrafshin,
Përmendet se toka do të bëhet rafshin për me tregu se kjo tokë e cila është e rumullakët, e cila ka do të kodra, e cila ka do të lugina, e cila ka nalsina, e cila ka thelsina, do të në ditën e gjykimit do të bëhet e rafsht, nuk do të mbetet më e rumullakët. Pse do të bëhet e rafsht? Kam përmend komentator të koronës se do të bëhet e rafsht që njerëzit ta shohin si të parën ashtu të fundit, si të fundit ashtu të parën. Do të bëhet e rafsht dhe përmend nga disa komentator të Kur'anit, do të bëhet e rafsht sikur se kur bëhet e rafsht likura e evonit pasi që të 7 vitet. E keni pa likura kur 7 vitet dhe kur pastrohet, kur e lëshon rin rafsht drejt rin. Ashtu do të bëhet edhe toka e cila është e madhe dhe është e rumullakët. Dhe në ditën e gjykimit wa idhal ardu muddat, kam u bë mud. Për këtë shkak përmendet edhe muddul basar apo meddul basar. Përmendet atë shikimi i syrit atë sa she, në ditën e gjykimit dhe të njerëzit kanë me pa sikur fillimin ashtu edhe mbarimin e tokës që me simbolizu se asgjë nuk ka mundësi mu më fshehma në atë ditë. Çdo send ka me qenë në mejdan, rafsh dhe drejt dhe e pashme dhe e dukshme. Ska ma dhe të dikush me qenë nalt, dikush me konë pasht, dikush me konë mas, dikush me konë para, dikush me konë thellë, dikush me konë shumë nalt. Ja, a. Dhe thot, gjdo sen do tjetë në nivel të barabart dhe do tjetë i dukshëm dhe asu nuk ka mundësi me ufshe. Wa elkat ma fiha wa të khallet. Dhe toka elkat ma fiha. Gjdo sen që ka në vetë do të nxirë. Wa të khallet. Dhe do të largohet prej saj. Dhe të nxirë prej saj. Do të nxirë prej saj gjithë njerëzimin. Prej Ademit alayhi salam deri te njeri i fundit që ka mbetur në ditën e gjykimit. Gjithë që do të jenë nën tokë dvorosën do t'i nxjerr prej saj. Do t'i nxjerr prej saj për të llogaritë tek Allahu Azza wa Jall pas fryrjes, do thotë që do të bëhet në sur. Edhe kur toka do t'i nxjerr në ta, do të nxjerr në meydan edhe pasurinë që është në tokë. Gjitha pasuritë që janë nën tokë do të dalin në meydan. Dhe këtu ka simbolik dhe ka do të të arsye sepse toka do të nxjerr gjithë njerëzimin me gjithë pasurinë. Për me tregu se shtash e gjithë kjo pasuri pas të cilës ju keni vrapu, edhe kjo nuk ju bën dobi. Por sa ajo që bën dobi juve, shtash janë veprat e juve të mira të cilat i keni bën këtë dunjo. Dhe kjo është do të thotë një mësim do të thotë për njerëzit se kjo tokë fshehet në vetë shumë pasuri. Fshehin në vetë do të shumë gjëra të cilat janë atraktive për ne dhe tërheqëse. Por se nuk na bëjnë dobi në dunjo. Dhe se pointi është se duhet që të veprojmë vepra të cilat këtu në këtë moment, këtë ditë kanë me na bë dobi e ato janë vepra të cilat janë në hinë e Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, përsëri këtu përmendet se toka dhe qielli do të thotë se qielli do ta respektoj se toka do ta respektoj urdhin Allahut Azza wa Jalla dhe sa shtik ka hije tokës. Që ta çoj në vend urdhin Allahut Azza wa Jalla dhe ta respektoj atë urdhën, siç përmendet te qielli nalt kur Allah do ta çojë se qielli do ta respektoj urdhin Allahut Azza wa Jalla në të njëjtën formë edhe toka do ta respektoj urdhrin Allahut Azza wa Jalla sepse ashtu i ka hije, sepse Allahu Azza wa Jalla se ka pyet kur e ka kriju tokën, edhe shtash nuk do ta pyet kur atë do ta shkatërroj, do ta bëj të thotë në mënyrë të barabartë. Thotë, pasi që është e rumullakët, do ta bëj të barabartë dhe tokës kështu i ka hije që ta respektoj urdhën e Allahut subhanahu wa taala. Ya ayyuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sot o ti njeri innaka kadihun ila rabbika kadhan. Sot ti e ke marr rrugën për të afru dhe për të shkuar te Zoti jot famulaqi dhe pa hamendje se kimi taku krijuesin ton. Allahu Azza wa Jalla këtun këtë ajet kuranor i drejtohet gjithë njerëzimit dhe i thot ja ayyuhal insan, o ti njeri, qofsh musliman apo jo musliman, qof bamirës apo keqbërës, qofsh i pasën apo fukara, pa më parasysh se kush je, nëse je insan, nëse je krijes, e ke marrë rrugën për shku të krijuesit tënd, të krijuesit i jot, femu laqih, por e nëse ki me shku,
Por se dhe kemi u taku me ta dhe kemi u balafaqu. Kemi u taku dhe kemi u balafaqu me Allahun Azza wa Jall. Kemi u balafaqu për dhon llogari për veprat e tuja. Për dhon llogari për punët e tuja që i ke bën këtë dunjë. Qofshin të mira apo të këqija. Me rëndësirë se ti kemi taku Allahun Azza wa Jall. Dhe vetë fakti se do të takosh me Allahun Subhanu wa Taala dhe se do të japsh llogari për veprat e tuja, është do të thotë një takim i cili takim do të duhet që ta rinqejë trupin çdo njeriu. Ta trishtet dhe ta frikësoj nga ky takim, sepse pas këtij takimi nuk ka më kthim mbrapa. Dhe sa ti më bëhen gjykimi, dhe sa ti do të mirret vendimi për ti, pa më parasysh se vendimi do të mirret që ti të jesh nga banorët e xhenetit apo të jesh nga banorët e xhehenemit. Porse më rëndësia është se ti të jesh i vetëdijshëm se e ke marr rrugën e cila rrugë të afron të kryusi jëtë, të afron sa më afer dita e ditës për të taku me Allahun Azza wa Jall. Edhe njëri kur ta lexon këtë ajet kuranor, vetëdijsohet se çdo frymë që kemi më tepër, aq më afer jemi Allahun Azza wa Jall. Çdo ditë që jetojmë më shumë, çdo ditë aq ditë më pak na kanë bërë për të taku me Allahun Azza wa Jall. Në nuk duhet më ugzu se e kalum një ditë, por se duhet mu piklu se në kam bek një dit më pak. Kështu me ndonë besimtare. Mos u gëzo se e kalove një dit, por se mërzitu se të kam bek një dit më pak, e pyte vetën se qëfar veprove, e pyte vetën se si do të veprash. Kjo është logaria, të cënë logari besimtare duhet të banë si pasoj kuptimi të këti ajetit kuranor, ku thot, in në ke kjadihun ila robbi ke kjadhan fe mulakih. Inneke kadihun ila rabbike kethan. Kadihun kethan. Përmendet për ta verifiku. Se ti ke nis rrugën për të afru. Dita e ditës, më afër dhe do t'jesh më afër, thotë Allah. Kethan dhe do t'jesh më afër. Kadihun fe kethan. E përmendet se Allah, e ka bol liqë të ti. Se çdo ditë që e kalon një më afër dhe ka me qenë më afër. Pa hamende. Mos e lëshë shejtonin që më të mashtru. Për këtë shkak këtu është përmend me harfut të ekit, kethan, që do më thonën, dhe thot për me ta vo me dije se nuk të hik takimi me Allahun subhanahu wa ta'ala. Fa emma men utje kitabehu bi jemini, për thot Allahun zhënë, përsa i takon, ati të cilë do t'i jipet libri në krahun e djathtë. Allahu na bof për itimve që do t'ju zbret libri në krahën e djathtë. Thot, sa ju takon atimve që libri do t'ju zbret në krahën e djathtë, në dorën e djathtë. Fesaufe ju hasebu hisaben jesira. Thot, ata do të logaritën me një logaritë të lehtë. Logaria e timve do t'jetë e lehtë. Si shpërmend për nga mejtë asë më shumë hadithe, sa Allahu Azza wa Jall, atimve do t'ju thot, o robi jem, ti bone vepra të këqija dhe gabime gjunohen dunjo, e unë ti msheha në dunjo, ti msheha. Nuk ti bona që ato mëkate të jenë të dukshme dhe njerëzit ti shohen. Dhe shtash këtu në këtë dunjo, po ti fale. Po ti fale. Pse përmendë të fesofe ju hase bu hisabe njësira, se Allah dhe do ti logaritë ata me logaritë të lejtë, edhe pse qëndrimi për Allahut Azza wa Jall është madhështor, rënqethës dhe i trishtum, dhe besimtar të gjithë që do të frigohen. Argument për ket është se edhe pejgamberët do të thonë në ditën e gjykimit nefsi nga gajla e madhe që e kanë. Ama kur të vinë për Allahut Azza wa Jall, kur Allahu subhanahu wa taala do t'ju thotë ti ke bën gjunoje, të cilat unë ti fshefa në dunjë, e shtash ti po ti fali. Këtu më do më thonë e gjithë vështirësia arrohet, edhe faktikisht më ky rob i cili qëndron para Allahut Azza wa Jall i haron gjitha ata dhe i duket se llogarinë më të lehtë në dunjë e ka kë. Dhe më haron se ka pas diçka të rëndë dhe Allahu Azza wa Jall si pasojë kësaj ia fal gjunohet dhe përgëzon për faljen e gjunoheve dhe i thot: "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Dhe kë i cilë e patë logarin e letë, shkon dhe këthehet të familjarët e ti në gjennet, qka mesrura,
i gëzum, i lumtur, për përgëzimin e madh që Allah, që ja dha Allahu subhanahu wa taala, sepse e llogariti me të lehtë, Allahu na llogarit që të gjithëve me të lehtë. Wa amma man utiya kitabahu wara dhahri, sot sa takon atinve të cilëve libri ju zbret pas shpine. Kur përmendet libri, zbritja e librit pas shpinde, është për qëllim zbritja e librit në krahun e majt. Në krahun e majt. Për kësa shpesherën Kur'an përmendet dhe të tëtë se Allahu Zogjel dhe të azbret atinve dhe të tëtë në krahun e majt. Dhe të azbret dhe të tëtë libri. Këtu në këtë ajet kranor përmendet se dhe të azbret pas shpinde. Pse përmendet pas shpinde? Për shkak se ky libër ka me zbrit me vështirësi, sepse marrja e sendit prapa shpindes paraqet vështirësi dhe paraqet ngarkesë dhe rëndësi për njerin, për krijesën. Edhe këtu përmendet zbritja e librit pas shpindes që më tregu se ky libër sjell me vete vështirësi, sjell me vete azap, sikur se dikan me urdhëru me marr diçka pas shpine pa u kthi. Kjo paraqet domosdoshmë sepse e para era nuk she. E para nuk e din se çka ka, e dyta e ka rënd që ta merr atë. E gjithë kjo tregon se këto i pret diçka shumë e rënd, shumë e madhe, shumë e vështirë. Ngarkesë është për ta, ngarkesë e madhe, e cila ngarkesë vjen në kundërshtim me fuqitë të cilat fuqia ka dhënë Allahu Zotëri një krijese. Pra para mendone vetëm zbritja e librit çfarë ngarkesë paraqet për ta, e jo më ajo që është e shkruar në atë libër. E jo ma ajo që është shkruar në atë libër. Thotë Allahu Azza wa Jall: Fasawfa yad'u thubura. Fasawfa yad'u thubura. Sot ky njeri, këtu përmendet fasawfa yad'u thubura. Sot ky njeri kur do të zbret librin në krahin e majt, ka më fillu me vajtu dhe me mjeru vetveten. Jedru, ka me fillu me piskat, me vajtu, me mjeru, dhe të vetveten. Vetveten, sepse kupton se fajtor për zbritjen e këti libri në të majt, është vetvetja e ti. Dhe kupton nga ana tjetër se nuk ka kthim më mas kësaj, se nuk ka më pendim, se nuk ka më ndryshim, se nuk ka më kush ndërhin në këtë gjykim të Allahun të Azza wa Jall. Dhe ai fillon që ta mjeroj vetveten, fillon dhe të që të piskas dhe do të rënditet me fjalë, të cilët fjalë do të e mjerojnë vetveten e tij dhe askan tjetër. Wa yasla sa'ira. Wa yasla sa'ira. Dhe si pasojë kësaj, ky njeri do të digjet në zjarmin e xhehenemit. Pasi që Allahu Azza wa Jall do t'i zbret librin në krahin e majt pa shpinë, dhe ky do ta mjeroj vetveten sepse ka kuptuar se ma fundi ti dhe përfundimi ti është në gjehenem, o jasla sa'ira, edhe do të futet në gjehenem, dhe këtu përmendit jasla, se Allah Azza wa Jall do të afu në gjehenem, do të djek nga gjitha anët, do të digjet me kakrejt, do të nuk ka këtu djegje të një pjesës të trupit, e amnestimi pjesës të tjetër të trupit, por se Allah Azza wa Jall, ketë njeri të cilët, i zbriti libri në pas shpine, edhe do të amjeroj vetë vetën, ki do të digjet në gjehenem, do të në të gjitha anët e trupit të ti. Për me tregu se azabi dhe dënimi i këti njëri do të jetë shumë i rëndë dhe shumë i vrashtë, që Allah do të ja përfshi ta në trupin, edhe gjitha gjymtyrët e trupit të ti, që janë gjymtyrët e mbrenshme dhe të jashtme. Që janë gjymtyrët e mbrenshme dhe të jashtme. Për këtë shak përmendet të Ebu Talibi se Allahu Azza wa Jalla e dënon me zjarm të xhehenemit, ku çka ja kanë shti kont në xhehenem dhe i vlon truni. Truni i vlon. I vlon truni. Kurse këta do të digjen do të thotë me gjitha gjymtyrët që i kanë në vete dhe kanë me përjetuar azabin e xhehenemit, zotë edhe nga ana e brendshme, edhe nga ana e jashtme. Dhe kjo është kuptimi ajetet wayasla sa'ira. Innehu kane fi ahlihi mesrura. Thot e kjo i cili digjet shtash në gjenem, kur ishte në dunjo, ishte i lumtur. Përmendëm në manalt, për gjenet linë, që ka tham? Do t'i lumtur.
Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Și çani këtu kemi dy gëzime. Gëzimi xhenetlis pasi që të vjen libri në krahun e djathtë, kthehet tek familja vet i gëzuar, i lumtur. Lumturia e cila është e përhershme. Kurse kjo i cilë të cilët i zbriti libri pas shpine, ki thot në dunjo ka qeni lumëtur, a me lumëturi ka qeni e kufizume. Është lumëturi cilë është vetëm këtë dunjo, e kurse në atë dunjo, qka? Do të balafaqot me azab të randë dhe të vrashtë, që nuk kupton se Allahu Azogjel dikën ka me sprovun këtë dunjo me lumëturi, të cilën lumëturi a i ka me nuk ka me ditë, me cilën lumëturia nuk ka me ditë që me falendru Allahun Azogjel, e në të dunjo, kur ta dik me gjehnem, ka mi thonë të në dunjo ishe i lumëtur, për me ashtu azabin, duke a përkujtu lumëturin që i ka pas në të dunjo. Allahun arruin nga kja. Për me ashtu azabin, dhe të duke a përmen të mira që i ka pas këtë dunjo, dhe për t'ja bo me dije, se une pas gjithat mirave që t'i dhash, t'i u bonë në përkëmbës të mirësive të mija. Dhe shtash, digjë me ka krejtë. Wa yasla pa innehu dhanna an lan yahur. Ki ka mendu me vetveten dhe ka llogarit se kur nuk do të llogaritet, se kur nuk do të krihet, do të thotë kjo dunjo dhe kur nuk do të mbarojnë mirësitë e kësaj dunjo dhe se nuk kur nuk do të jap llogari para Allahut subhanahu wa taala. Bela inna rabbahu kana bihi basir. Thot, por se gjithsesi, Allahu Azza Jall krijuesi i ti, ka në bihi i basir, ka qenë mbikëqyrës i ti, dhe i kam mbikëqyrë gjitha veprimet e tia, qofshin të mira apo të këqija. Qofshin të mira apo të këqija, dhe shtash është momenti, kur ai du të balafaqohet me veprat e tia që i ka bon, nëse kanë qenë të mira, dhe shpërblet me të mirë, nëse kanë qenë të këqija, dhe shpërblehet me gjehenimin, të sene ka përgadit për mëkatart, lusim Allahun Azogjel, që të kemi dobi nga këta ajete kuranore, që të në shtrejnë imanin, të në largojnë nga mëkatet, të në bëjmë besimtar më të devotshëm dhe më të përpikshëm në urdhërimin, në praktikimin në urdhërisave të Allahut Azogjel. Dita e gjikimit do të zgjat 50.000 vite. Dita e gjikimit do të zgjat 50.000 vite. Ditë do më thonë, një ditë do tjetë sa 1000 vite. Që përmeni do më thonë, kura, një ditë do zjatë sa 1000 vite. Mimma të odun, dhe thotë, pre atinve që ju i logaritme, thotë Allah Azogjel, 1000 vite të kësaj dënjoje. Kur të mashti kalkuloj, shumë dali. Gjitha këto numra, janë do thotë me urtësi, për me tregu se çdo kujt do t'i hipet haku i vet. Dhe çdo kujt do të llogaritet, do të thotë për atë që e ka bën. Edhe çdo kujt nuk do t'i humb asgjë në atë dunjë. Dhe për këtë shkak do të thonë llogaria do të jetë xhanegat, ngadale koha është e gjatë dhe Allahu Azza wa Jalla do thotë e tregon e përmend gjithë këto vite, gjithë këtë numër të madh për me tregu se çdo kënd nga dal fije për fije të llogarit për veprat e veta. Çështin do të thotë trishtim në zemrën e besimtarit që të mos i asgjësojmë mëkatet, që të mos i asgjësojmë veprat e tona. Qofshin ato mëkate të mëdha apo të vogla, qofshin ato gabime do të thotë të cilët na i zonë sa një fije kimës, ta dim fort mirë se na dënjon kina me dhon llogari për atë. Kjo është domethënë qëllimi i përmendjes së viteve të gjata dhe të shumta për me tregu se Allahu Azza wa Jall do të çdo send në atë dunjë do të thotë në ditën e gjykimit do ta llogarit me hollësi. Nuk e di. Umeti i parë që do të hinë i parë në xhenet është umeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por nuk e di se do të llogaritemi në të parët apo ja. Nuk e di. Nëse e din dikush, më ta përmend. Gjykuar. Për pa. Kush do të jetë? Kush do të jetë?
Si pas ajeteve kuranore, këtu përmendet se o jen kalibu ila ehlihi mesrura, se përmendem, se gjenet lija dhe tëtë, të i cilë do të përgëzot me gjenet, duke i zbrit libri në krahun e djath, do të shkon të familje vetë, më njerë të vendeve, të banor të gjenetit, i gëzum, që do më dhonë do të i pashkan gjitët gjenet live më njerë, që do më dhonë nuk do të rinë në vend neutral, por se do të gjikohet për në gjenet, edhe më njerë do të shkon të i përjetoj të mirat e gjenetit, nuk do të prolongohet, do të thotë nuk ka status quo. Sikur se për xhehenem lin. Sikur se për xhehenem lin, kur gjikohet për xhehenem nuk ka më pushu edhe pak. Jo, më njerë do shkon. Më njerë do shkon xhehenem për ta meritu, do thotë dënimin e vetes, do thotë për ta shiu dënimin e vetes që ai e ka meritu. Apo që na mund të shkuo. Ata më thonë atë, kam na kishte bota mos të kur kina mu gjiku dhe tot gjithë njerëzimi kanë me pa njëri tjetëri për kështë shak do më thonë toka ka mu bo e drejt o i dhe lë ardhë mu dhet dhe kur toka ka mu bo e drejt e barabart dhe gjithë njerëzimi do më thonë kanë me pa njëri tjetëri kanë me pa njëri tjetëri dhe për kështë shak do tot është qëllimi i asaj se Allah o zëzëllë tokën dhe të abaj dhe të drejtë si kurse dhe të likura kur shtavitet dhe thahat dhe bëhat e drejtë. Dhe më thonë njën nga njën gjithi nga njën? Njën nga njën, pa. Për kështë shakë, dhukush ka me thonë nefsi. Njën nga njën.